Teuta Basket, përfaqësuesja e basketbollit tursak, konfirmoi edhe njëherë se ky është viti I saj në basketboll. Edhe në kategorinë e 16 vjeçarëve të kampionatit kombëtar të basketbollit shqiptar, ekipi I Teutës ka rezultuar fitues. Ndeshja finale u zhvillua paraditën e së shtunës në Pallatin e Sportit Aslan Rusi në Tiranë, ku përballë ekipit të detit ishte skuadra superior basket. Ndeshja është zhvilluar në 4 perioda dhe djemtë e Teuta Basket kanë fituar me rezultatin 72-61. Me këtë fitore, Teuta Basket shton trofet e saj në të gjithë kampionatet për të gjitha kategoritë. Kujtojmë se Teuta Basket këtë vit është fituese e Kupës së Republikës, fituese e Kampionatit Shqiptar të Basketbollit për kategorinë të rriturve të 18 vjeçarëve dhe me fitoren e sotme të U16.